Kinguin website-i i cili ju ndihmon me blerën e lojrave të gjitha në Steam, në PlayStation dhe në Xbox me pritje deri në 8% me kodin GAFI. Po ashtu edhe keni edhe giveaway-in ku GAFI ju mundëson të fitoni lojra free në Kinguin. Veç duoni të përmbani disa regulave të thjeshta dhe të merë një pjesë në giveaway. Linkin e keni description, mos harroni me kliku. Jo, përshëndetje gjithve, unë jam GAFI edhe sot ju në rikthyemi një vlog tjetër mbas një pauze shumë të madhë në YouTube. Ku GAFI është të bo stream 24 orë për 7 ditë që i bje ditë na të bo stream në Trovo. Për këtë që se dini ku jem të bo live stream, trovo.live/gafi04, link e keni në description. Po edhe më ka kap lemza dhe tash veç sa ju bo gati, sot ka më koni ditë te për ndryshe. Sot ka më koni ditë tjetër ndryshe, që do me thonë kena më knasht. Një ditë vesh ku knasësia GAFIt, ku ka me lujt GAFI. Jo mi lujt lojna të kompjuterit, po kena me shku me lujt disa lojra ku është një asë më ka ka problem zanë falin, si trampolin. Dy, është ai kali që hypish për mi to, ose magari, ose s'dy që mi thonë bully, për ndryshe anglisht i thot. Edhe nëmër 3, GAFIs ka më konë vetë, ka më konë me... Hello. A, petka, hello. Në rëprit pritka. Hello. Prit edhe një. Ja s'ka dhe njerë, unë kryha që kjo del. Ka më konë me Kimin, me atë bukuroshën në tje që është të lyqe 5 ora dhe s'po din me kry, kur... Opa, lemza, kur që s'po mundet me kry atë farë hamami make-upi? Dhe kjo bukuroshë atjerë, ajo atje për më qelë dherën, për s'ka lidhje, s'nosh. Edhe jo vesh na, po i kena edhe dy surpriza tjerë ku, në më thënë, nuk i njihni ju, po keni mi njoft, jënë të nga prit të veni, si njojnë atë përbëm kështë pi njojnë, e ju do shta i njihni, nuk e di, që jemi pas pak, pas pak. Jo, që jemi pas pak. Okej, si shpreshini, jena të një vend ku ka trampolina, ka lojna shumë ndryshme. And his name is John Six! Si shpeshimi, jam këtu, ata dy misafirin special që thash është ulti dhe është kjo, që gjemi? Se s'kja di Lineta. Po pa e gore se ja di, vesh se do më thonë kompletin a qështu edhe kena ardhe kjo veni me pas. Një dit shumë të bukë, do më thonë e kena startu ditën me pozitivitet. Apo që oni? Hajde, ama porë. E, a është bukë? Bukë tash, mua. Bukë tash. Për ndryshe e kena edhe këtë magorin, që shu të regova. E që kjo magori, dhe me thënë kena me cili ka menet mas shumë t'i minuta, ose për shumë 2 minuta, 2 minuta, ho! Unë ka me t'i rekordin. 2 minuta jonë ko për me net, që ose rrinë 2 minuta dikush, 50 euro i fiton. Ama kjo challenge është për GAFIt. Hajde GAF. Pe starton GAF. Që një tash kur gjen me t'parën. Po, bje të mi marrë me të qështu!
A ju thash. Shonca s'ka, shonca s'ka, me një që pasi. A ju mirë? Bulli! Ra, ra, ra. Ajde, rodhën e ka ulti! Ama ajo e forshet? Jo. Ajde, ku e Lineti? Lineti? Ajde. Hajde Lineti e ka rodhën. Oh, mira, mira. Oh. Ja, una de ellos, por favor. Oh! Ja, s'ka shansa kërë kush isë për mundet. Hajtë edhe njërë dhe unë du me provu. Hajtë edhe njërë unë. Opa! Oh, oh, oh! Bravo, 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 bravo! Ka topi! Qa që ka topi? Pa diova, ej! Ej! Cile o loja tjetër? Ma interesant! Hajde që kjo. Hajde të tani. Kush do në muve, e kila, hajte një këtu direkt edhe do të hup një pesh. A dhe bojmë edhe një? Po, jo e nga për kush më nëjë. Në bëjmë zemra pikues. Ashtë pimpë, ajdo!
Jo më lodhë. A ne bëjmë këto tjera? Ja, s'ka shansa. S'ka shansa. Secila loj pi tjetrës ma e zoshme. Vesh se ma fan që është, dhe më than, jon këto trampolina. Trampolina të jon vesh shtu sa përqek. Kjo loja së shpeshini është, dhe më than, duel. Momentin që dhe më than, dhejve në gjyra e kuqe për shemë në për këto rethat. Atëherë duhet vesh me këqyn trampolin, edhe me këqyn dhe mi jam shu, dhe më than, dritave, mi kliku. Buton. Do të une, mi kundër ulpi. Ulpi. Hajde, laj ku shka me fitu. Ashtë me një për një kasa. Hajde ka burë. Ulpi, ulpi. Gafi, gafi. Gafi. Ulpi, ulpi. Bravo. Hajde, hajde, forca, forca, forca. Hajde, hajde. Op. Bravo! Roga fode! Sparolet gafi! Gafi fitoj gafi! Jo ma, a një të rëmë gafi, kështi për shumë mirë! Gafi! Dhe! Jo jo, ala së kërë! Ala! Edhe 3 sekunda, ulpi! Ah, ulpi, ah, ulpi, ah! Fitusi! Fitusi! Hajde, ulpi! Lineti kam ju tregu kush kam fitu! Hajde! Fitusi! Gafi! Do të shumë im shumë, eh? Asë nuk o shtypke, eh? E provon të ashtë t'i kneshe! Gafor, që shpendish vetën? Winner, winner, chicken dinner. Jo, jo, ati shka, me të bëjmë edhe njerë gafi knejnë e ta, la? Okej. Jo, mjo. Ta shumë e kusha winner. Hajde, winner chicken. Forza! Hajde! Hajde, ulpi! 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 Ue, kretë për ulpin, për gafin as njo! Gafi! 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 Ulpi! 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 Wow! Sot të punu që kjo? E qaj sot i shkash? Oh, ulpe, winner chicken. Jo, për po të vetë aje. Një thash. Dhe si gjithë mon gafi fitus. Ja, pravo, e gafi lodhur fare. Ulpe, si për njësh vetën si kur fitore? Unë jam sportista për ndyshe. Ja. Po, dishka abdin karantina. Parika ty. Karantina. Karantina e ka fojet. Hop. Që është e pas në bodorën? Bona front flip! Jo, back flip e bona flip! O mada, ui! Ui! O mada, ui! Ajde, për provojnat qëto? Ja ti! Se! Hajde për e njeci! Ama shumë
Unë ndo shta parkur bëjnë këta në Fortnite. Ama qëtu, unë nësë jam hiqë këta. Sfarë i ka ty. O, telefon! Kuku! Telefon a ki jatë. Mama! Jo shumë pati. A ti sa po do këtë dhe? A mund dhe shti mund gjitë? Unë e tuk në penaltësis. Për rrugën shumë dhe? Oh! Sa po në kade e matë. Do me thonë peshit një specia për nga pretë në këtë moment. Sinqeri, rruga e mojeve Trenta edhe atje motra e në që të meri zdep në tru. Non stil. Kush fiton, a e vazhdon. A i që fiton, diskualifikohet, dhe më thonë me tjetrin më të fort. Unë e tash motrën të me mujta, motrën e më u hek. Sto ma në loj. Tash është Ulpi, me vojzën e tezës saj, Linetën. Ja pra shikus të ndërruar, këtu e kena 2 qikat e tezës, ku ata do ndeshen me njëri tjetrën. Dhe aty, vjen një gjuajtje nga dora e majtë e Linetën dhe Ulpion a prep goditje të fort aty dhe shumë shpejtrinë të rëzot. Po nuk urzua të ende, aty Lineti edhe paka me, edhe urzu! Shkon fitoria për Ulbiona Goshin, duat zë patje! Shumë ku atë atori forta. Shumë sa patë kuka! Pyrik! Me ti! Ulpiana të paj prek, paj prek! Ja pra motrat e gafit aty do ndeshën se cila do me thë njëra mi dhe përfundimi do tjetë kunder gafit, fituesit kunder gafit. Hajdeni, goditje! Opa! Jepi! Dështoj! Mi dezinfektu durë. Që më mërë? Që më dhe një? Ka dhe një? Që ashtu, mi dezinfektu durë dhe mu që me shkute shpia. Ej, që shke një kalube? Jena knaqë, shumë mirë kena kalua. A e knaqëa? Po, të i kom kësi të trampolina. Edhe, a mëse ki ty komën? Pa, të kom bra komën, për s'ka lidhje. Eru isha kry. Ti që shki kalu? Shumë mirë. Ti që shki kalu? Ti që ki kalu? Në qa që vlodh, ma së më po folje. Ma së më po folje, kjo se ku kalu. A ma goja s'lodhës. Ti që më kalu? Këna knaqë!
bravo. E kemi përdejnë maksimum. Edhe na e na knaqë shumë, edhe e falendrojmë shumë stafin aty që u bën, na kanë prit shumë mirë dhe ju janë marrë tonë kohën me neve. Na kanë tregu të bëna lojnat edhe u kanë shumë një sen, shumë, super i bukur. Na vazhdojmë kena odhë më hungër pak bukë, së kena hungër të shina që, edhe pojmë bukë të një përbashdojmë.